Mirësugjë, përshëndetje. Mirësugjë. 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 Përshëndetje. Zonja. Mirësugjë. Mirësugjë. Si je? A je mirë? Përshëndet. Mirësugjë. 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 Përshëndetje Mirësugjë. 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 Përshëndetje Mirësugjë. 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 Përshëndetje Mirësugjë. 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 Sjeni fort. Çe kam rinin e varrës. Mirësugjë. Mirësugjë. Ma tranç për isha. Mirësugjë. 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 Përshëndetje. Mirësugjë. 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 Përshëndetje. Mirësugjë. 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 Si kam lutur? A jemi mirë fort? Do të vetë do të vetë. Mirësugjë. Mirësugjë. Jo, jo. Jemi zafut lokal, mos zafut lokal, hajde. O pum, hajde. Përshëndetje Mirësugjë. Mirësugjë. Si je? Si je me shtet? Mirë. Mua më kanë hequr pensionin, si të vetë... Si ta kanë hequr pensionin? Ma kanë hequr fare. Si ta kanë hequr? Nuk e di, unë do të vitë zyra jote, do të flasim bashkë. Pa tjetë, ju do flasim, po do e zgjidhim, mas 25 prillit. Pa, unë jave para! Mirësugjë. Mirësugjë. Ka qenë banori aty pallatit që do prishet. Prej sa vitesh ke jetuar aty? 30 vjet. Dhe pallati nuk është çan 4 metri, do ta prishin sepse si mjafton këtu trolli, këtu trolli këtu, nuk i mjafton pallati do ta. Ska dëmbe nga 4 metri pallati. Jo, ka me kamera ka pa dëmbe. Dhe një nga firma. Po. Një nga firmat që pretendon është firma e Fidelit, që kandidati po këtu. Aha. Ti pretendon. Do Fideli ta grabisi. Se ju duket zona, ju duket tokë pakët këtu trullit, do më prishat atë që të bëhet pallat më i madh. Si më thon? Babzia. Bosha! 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 Një gjot do ta kesh. O bëmi sekond. Një gjot. Ka dalë ka thonë e zonja, që këtu janë... Këtu janë ti. 300, Elisa, ministri e Shqipali, ka thënë që janë, vora kanë tjetë ndërtimi dhe janë ndërtuar 350 objekte. Po, ka gënyrë? Në fakt, këtu është vetëm gërmadh. Po, shtë e dhe. Realiteti është që këtu është gjithë ka gërmadh, si që ka ndodhë në pasë mërë. Po. Asë një ndërtes nuk është. E gjithë ta e gjitha mashtrita. Si ku do? Si ku do. E pat atë ambjene atje. Po, shtë e dhe. Ja ku është palati prishu që është gërmadh. Kjo është gërmadh i dëmtuar. S'ka s'pëshojmë dikundi kanë tjerë, as dikundi kanë tjerë. Ndërkohë duan të prishin atë tjetërin që është... Ndërkohë duan të prishin palatin tjetërin që është i padëmtuar. Që është i padëmtuar, a i s'ka asiloj të domi s'kënë, e? Pa, i kamrët të shovin. Po, bërëtarëm, i qime së... Me si kretë pasë. O, tuna, tesë, tuna, tuna, tuna. Avash, avash, avash. Kramur, që është putën katë po fa. Ishte taksa paguës, ka qenë një shtetë të refugjatë, ka fitur para, ka arre, ka ndërtu. Pa. Me leje, me gjitha. Pa. Pa. Dhe tani ndodhet para një fakti këtë absurd. Të ndërtesh ka përra bëjo? Për shkak se nuk ju del kjo toka këtu për ndërturat e që duan. Pa. Duan ta... Ja shkatrojnë. Po, si se kanë zakonë? Si se po bëjnë, ja.
Një nga vëndet që e qua në kanë tjenë dëpimi është kjo. Edhe kopshti, kjo është kopshti, e? Kopshti, është në tyre, nuk ka dëpim. Edhe të duon të aprishin. Për bërë palat. Për bërë palatet e tyre. Kujta këtu. Po? Po? Për shteti. Kemi ndëtu me të tuje? Nga emigracioni? 15 vjet në Greqi. Ndërtesa nuk ka dëpim. Prishet edhe në Pravati, po prishet edhe në shpia atje ma ta. Sëpse i duhet për ndërtuar... Problemin kanë se nuk marrën më këta që kam pasë. Gjithë të dëmash apartament, ka 15 vjetë që pagu taksa. Taksa pagu e se regull, gjithë qka në regull. Palati është me ipotek me gjitha në regull. Palati vitër e shpegjur. Dhe më thonë që duhet prishet e kopshin e fmive. E pa për më planifiku për të prish. Dhe duhet për ka këtu ka i gjë. Nga biseda se kemi biseduar me gjithë, një të këpër. Mafja e trojeve këtu kërkon të lëshoj rënjë. Kandidati për deputet e Ilindjes është pjesë e kësaj mafje këtu. Kush është tu? Fidel Juve. A prandaj pas kanë vedhur këtu, për nga bito... Far duan të shi. Nga pronat nuk duan dhja din se ka punuar 30 vjetë në gurbet, se është rraska. Se ka derdh mund djerës dhe gjak, vetëm rëmbim, sepse ju duhet trojet për të ziruar pasurit e tyre. Kjo është e gjitha. I gjithë i ndërtimi është dështim. Sepse po të kishin dashur të ndimoni njerëzit, gjitha pa që do kishin bërë, do kishin para për ata që të ndërtoni shtëpit vetë. Nuk e bëm këtë, sepse donin të bënin tendera që të vildnin. Tenderat që ju a kanë dhënë shokve, miqve, vlezërve, deputetve. Edhe këtu në Vorë është e njëta skem. Është e njëta skem si ku do në Shqipëri. Gënjejnë nga mëngjesi deri në darkë. Njerëzit janë akoma në çadra. Njerëzit kaluan dimrin e dytë në çadra. Ndërkohë që këta bëjnë tendera sekret, bëjnë tendera falso, që i fitojnë gjithmonë kushërinë, vëllezrit apo edhe vet kompanitë e deputetëve. Nga Fidel Ylli te Sadria Bazi me shok. E kjo është arsyeja pse kanë vendosur atë këtu për deputet. Tani dua t'ju them si e kemrin. Andrea Gras. Andrea. Do t'i them Andreas dhe gjithë ata që janë dëmtuar nga tërmeti në zonën e Vorës, po dhe kudo, në zonën që dëmtoi tërmeti në Shqipëri, nga Durrësi, në Kurbin, në Tiranë e kudo tjetër. Procesi i rindërtimit është prioritet absolut i qeverisë që do dalë pas votës 25 qillit. Gjëja pa që do bëjmë është që do vendosim drejtësi përmes transparencës. Nuk do diskriminojmë, do bëjmë shpërndarjen me shpejtësi të parave në dorë për të gjitha ato familje që mund të ndërtojnë apo riparojnë apo të ndërtojnë nga fillimi shtëpi në zonat rurale, ndërsa ndërtimi i shtëpive apo i apartamenteve në zonat urbane do të bëhet me transparencë absolute dhe duke respektuar pronat e qytetarëve. Gjithçka tjetër që është bërë deri tani do të shkojë para drejtësisë, të prishësh kopshtin e fëmijëve, të grabisësh pronën e qytetarëve këtu në mes dvorës. E njëjta gjë më thanë në mes të Durrësit. E njëjta gjë më thanë kur isha në kombinat. Nuk është gjëof më shumë për 8 vite me radhë vendin e ka qeverisur mafiozët me krye Edi Ramën. Ndaj me 25 prill kemi larguar edhe këta mafiozë pronat e shqiptarëve nga Vora në Durrës e kudo, dhe ne do ta përshpejtojmë procesin e rindërtimit. Do ta përshpejtojmë duke ju dhënë drejt për drejt shpërblimin financiar sipas dëmit, jo sipas ndarjes në të nënës e të njerëkës, dhe do ta përshpejtojmë duke ndërtuar pronat e qytetarëve aty ku i kanë parë kombinatin në Vorë e kudo tjetër. Prandaj të bëjmë të gjithë bashkë dhe mos lëm as jashtë bashkimit shqiptarve kundër të keqes. Bashk, shqimin, Vora, Shqipëria fiton. Fitore! Fitore!